Mirëmëngjes të nderuar, asalamu alaykum. Tashmë jemi në muajin Ramazan, urojmë që ky muaj të shkojë me të mbarë me agjërim të lehtë të pranuar tek Allahu. Ka një kohë të gjatë që na ka munguar në studio Hoxha Laudin Abazi dhe tani është me ne për përgjigjur të përgjigjur pyetjeve tuaja e ne i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxha selam alejkum dhe mirëseardhje. Aleikum selam, mirësejje. Atëherë Hoxha ne po fillojmë me pyetjen e parë, thotë si duhet marr abdes gjatë agjërimit? A duhet përthithur ujin me hund apo si? Se eh, po më bëhet merak që po më depërton ujë në fytë sa herë që po marë abdes gjatë agjerimit. A është vërtet që nëse një pik ujë depërton në fytë gjatë abdesit, edhepse, edhepse pa qëllim e prish agjerimin, kur dije se nëse hanë ose pinë nga haresa gjatë agjerimit, nuk e prish agjerimit. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ala rasulina Muhammadu ala alihi wa sahbihi e Allahu na larsoj i dërgojmë salavat dhe selam pe pyqëmberët e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Në lidhje me marrjen e abdesit gjatkohës kur njeriu është agjerrur, nuk ka ndonjë dallim rreth mënyrës apo formës se si e mirët abdesi. E tëra është e njëjtë. <mimic> Me gjithë është gjat, e vërtet gjatë shpërlare së gojës dhe hundës, njëri ju du të ketë kujtes pak më shumë se rasteve kur nuk është agjeru shumë. Për këtë edhe pejgamele sallallahu alaihi wasallam ka thënë që u e balig fil istin shaki illa në të kuna Kur ka këshilu personin cili merë abdes, ka thënë gjatë marjes abdesit kur të shpërlajsh hundën, atër e shpërlaja atë mirë përveç kur ti jesh agjërushëm, që nëm kupton se gjatë kohës kur jemi agjërushëm, atër është përdara e gojës edhe hundës mos tjetë në atë formën që të fusim ujë shumë të shpërlajm disa herë ta ngri ta ngrehim ujin do thot në brancë e kështu me radh për arsye se ka mundësi me shku, me depërtu diçka nga nga uji në brancin tonë. Në këtë rast çka çfar ajo çfar bëjmë është do thot fusim ujin në goj, shpërlajm gojën dhe e nxjerrim ujin duke mos mos e tepruar në këtë. E njëjta vlen edhe me hun, do thot shpërlajm hunën dhe e nxjerrim ujin nga hunda duke mos e të që të dëpërtoj nga uji në brëndësin ton. E, kurse ajo se nëse gjatë kështi procesi ndodhë të dëpërtoj diqka në brëndësi, do thot të shkoj diqka nga uji, a prishet a abdesi apo jo, themi se kjo më varet dhe e drejta është që nëse neve gjatë shpërgjare së gojës edhe hundës e kemi bërë këtë duke mos e tepru pra duke i përmbajt këshillën se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atëherë nëse në këtë rast ndodh me shku diçka nga nga uji në brendsi atëherë e, e saktë është se nuk prishet abdesi. Për arsye se ne i kemi marrur të gjitha ato rezervat dhe ajo ndodh ka ndodhur do thot pa hiri dhe pa qëllim edhe pse ne i kemi marrë të gjitha masat dhe në këtë rast njeriu është i liruar dhe nuk ngarkohet me atë që që nuk e bën me qëllim dhe është jashtë ë do thot mundësisë së tij. Mirë po nëse njeriu gjatë kohës kur është agjërushum, kur pastron gojën dhe hundën, pavarësisht a është agjërushum, a është duke marr abdes apo jo, e tepron në në këtë shpërlarje. Me një fjalë nuk i përmbahet këshilla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po i shpërlan gojën më shumë se ç'duhet. ë dhe e tepron kët nuk nuk është i kujdesshëm duke pas parasysh se është agjërueshëm dhe në kët rast nuk nëse depërton diçka nga nga uji për shkak të mos përfiljes e këshillës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam atëherë në kët rast do thotë ndodh edhe prishja e abdesit dhe kjo është ajo çfarë ka dëgjuar do thotë kështu përmendet Haresa kur njeriu hanjat e agjërimit po Nëse njeriu uh, han gjatë agjerimit, do të thonë nga harresa kemi uh, është e saktë se uh, nuk ngarkohet për këtë dhe ajo është i falur dhe nuk nuk konsiderohet se ka prishur agjerimin përderisa këtë e ka bërë do të thotë nga harresa, Zoti dhe mëshmiri. Kemi edhe një pyetje të ngjashme dhe ka të bëjë me agjerimin, thotë nëse gjatë agjerimit flen apo kotësh dhe gjat asaj kohe bëhet uh, gjunub, si duhet të marr gusull a lejohet apo jo është për larja e ujit nga Po, nëse kjo ndodh i ndodh agjëruesit, agjëruesit mm -hmm. pra gjatë kohës kur është ai agjëruesum gjatë ditës ndodh që të flej dhe nga ky gjumë do thot bëhet gjynyp Uh, atëherë ai si të ngrihet me njëherë do thot pastrohet me gusull dhe nuk konsiderohet se e ka prishur uh, uh, agjërimin mm -hmm. në asnjë formë. Për është thjesht kjo është do thot jashtë dëshirës dhe edhe, edhe e, do thot për zgjedhjes së tij. Ë kurse mënyra se si merr ai gusull është njëjtë, sikur se gjatë kohës kur jemi, do thot, kur nuk jemi agjërushëm, mm -hmm. pra shpërlojm gojën edhe hundën dhe e, e do thot e lagim apo e lajm tër trupin në përgjithësi duke mos lën asnjë vend do thot pa lagur kurse gjatë kohës gjatë shpërlarjes së gojës dhe hundës e tëra çfarë vlen është e njëjta çfarë tham gjatë marrjes së abdezit. Pra mm ato shpërlahen mirë, po ju duke e tepruar, pra duke i përmbajt këshillën së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kalem tani tek pyetja tjetër. Selam aleikum. Syneti para namazit të drekës i ka 2 apo 4 rekat? e tek ne është e njohur se do thot namazi i drekës i ka katër rekate para drekës sunet dhe dy pas drekës sunet do thot katër farz janë do thot të drekës edhe këto falen dhe kjo është e njohur do thot tek posaçi tek mezhebi hanefi mm -hmm. dhe në kët nuk ka nuk ka asgjë dhe ka në fakt kjo është e vërtetuar në hadithe të shumta të sakta nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mirë po ne dim gjatë faljes se namazit të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam në disa loje të syneteve ka pas loj loj shmëri. Dhe thot nuk ka falur gjithmon dhe thot në njëti mënyrë. Edhe në këtë rast ka ndodhë si që vërtetohet në disa hadithet të sakta dhe të vërtetuara që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kur i ka falë synetet e drekës, nga një heri i ka falur dy para drejke, është që ala para farzit e drekës, hmm. i ka falur dy, pastaj e ka falur farzin e drekës dhe pas farzit të drekës i ka falur 4, do thot 2, 2 dhe kështu do thot e ka plotsu numrin, numrin e 6 të numrin 6 të rekateve do thot të, të namazit të drekës. Pra ndaj edhe nëse veprojmë kështu, nuk do të thotë në fakt kemi vepruar sipas praktikës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si. madje nëse bëjmë do të thotë nga njëher, njëherë herë një formë dhe nga njëherë herë formën tjetër, në këtë nuk ka gjë të keqe. Sidoqoftë, nëse vazhdimisht falim katër para drekë, para farzit të drekës sunet, edhe në këtë rast nuk ka nuk ka ndonjë pengesë, por vetëm se praktikojmë atë që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thëtë është lejuar ngrënja e mishit për të cilin shkruan se është halal, mirë po nuk e dim sigurt. Për t'i dhën përgjigje, për t'i dhën përgjigje kësaj pyetjeje, mm -hmm. themi se zakonisht në për ato produkte të cilat shkruan do thotë se ky produkt është halal, zakonisht vjen do thotë së bashku me këtë e, informacion edhe edhe institucioni i cili e ka licencu do thot at ushqim që është halal mm -hmm. dhe është një licencë e njohur ndërkombëtare dhe ato ushqime të cilat e kanë do thot këtë licencë atëre është më e, e, sigurt dhe themi se në këtë rast që të ushqehemi do thot me këto llojit ushqimeve nuk ka ndonjë pengesë për arsye ajo licencë e vërteton se është e kontrolluar nga institucione të cilat japin do thot lic licenca të ktilla. Mirpo nëse është vetëm shkruan halal duke mos pas ndonjë referencë apo ndonjë informacion se cili institucion do thotë e ka vërtetu, do thotë se ai ushqim është halal, atëherë në këtë rast nuk mund të themi se në formë të përgjithshme se ai mish në cilën shkruhet halal automatikisht është edhe edhe halal për arsye se kët mund ta bëjë secili dhe mund ta shkruajë çdo njeri mm -hmm. në çdo formë në çdo lloj të ushqimit apo të produktit ushqimor. Prandaj nuk themi se në formë të tërësishme të gjitha janë të ndaluara, mirë po që njeriu të ketë pak e, parasysh më shumë do thot prej ardhen e atij mishi mm -hmm. edhe shtetin nga vjen e, gjitha këto informacione të tjera pastaj edhe firma se çfar çfar firme është do thot ai e, ai produkt nëse i përcjell këto pastaj do thot këto i, i hulumton do thot me mm -hmm. do thot mënyra të tjera të informacionit si se me internet apo diçka tjetër do të ishte majdrejt, edhe më drejtë, zoti i dhe më së miri Selam aleikum that hoj, cili është rregulli në Islam kur dikush na detyron të betohemi në Allah, a duhet të u betohemi atij për shembull pas Allahun, pa zgjatur fjalin më tej apo duhet të zgjasim fjalin shembull pas Allahun nuk do t'i tregoj as kujt. Njeriu në përgjithësi duhet të ketë kujdes mos ta bëj do thot betimin një shprehit vetën se hmm. që ta t'ia lejoj vetes që të betohet për çdo gjë. Pra ndaj edhe duhet të jetë në këtë pak më rigorozë në shoqërinë e ti, për arsuje se fatkesish tekne shumë prej njerëzve mendojnë e, apo në fakt e kanë bërë shprehi që për gjitho gjë qoftë e thjeshtë, mm. me njëherë të thotë jenë gatshëm të bejnë bedhët, betohen se kjo është kështu, apo do t'a bej kështu, apo nuk do t'a bej kështu njeriu do ta bëj shprehit vetën që betimin ta bëj vetëm në situata kur ajo është e domosdoshme dhe është në një rrethant që duhet të dëshmoj të vërtetën apo në ndonjë situat ku i kërkohet prej tij që të që të dëshmoj dhe të betohet, atëherë në atë rast do thotë ta ta bëj një gjë të tillë. Kurse nëse është të thot për një rrethant të caktuar apo në biseda me me shokët e tij dhe dikush dëshiron të ti tregoj diçka po frikohet mos po e përhap të thot atë at lajm e kështu me radhë dhe thot mos i trego as kujt edhe është diçka e thjesht shumë atëre mm. mos mos të lëshohet do thot më një herë në betim. Mirë po nëse është një një gjë që është e nevojshme atëre edhe nëse betohet në këtë rast nuk ka gjë të keqe për arsye se vetëm e dëshmon atë sinqeritetin të cë cën e kanë ndaj shokut, ndaj personit i cili dëshiron do thot ta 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 shoqëroj atë do thot në në një fshehtësi që, e ka dhe ky për ta bindur atë se që do të jetë i sinqert me të do thot edhe ta ta bëj do thot të betohet por jo për çdo rast në edhe për çdo situat kjo më varë do thot çfar nëse është diçka serioze dhe është e nevojshme atëre nuk ka gjithë që keqja nëse betohet zoti i dhe më i mirë Në qoftë se burri nuk ka marrëdhënie intime me gruan e tij, e ti dhe bën zina me gra të tjera kurse gruaja e din dhe prapse prap pra vazhdon martesën për shkak se ka një fëmijë dhe shpreson te Allahu se një ditë do ta udhëzojë dhe do të kuptoj gabimin që bën. A është haram të vazhdojë martesën me një burr të tillë, sepse tash për tash është veç një shërbëtore e tij dhe nën e fëmijë, e fëmijës që e kanë. Mirpo ajo vazhdon të rri me atë me dëshirën e vet dhe me durimin që Kjo pyetje ndoshta në këtë emision është vështirë të japim një përgjigje se duhet veprohet kështu apo ashtu, prandaj un do të dha, do të jap, do, do thot një përgjigje të përgjithshme dhe them se e, për të ditur apo për të dhënë do thot një një përgjigje definitive në këtë duhet ta kem parasysh shumë e, më së do thot nivelin e praktikës islame që e ka kjo kjo grua, pasaj gjithashtu edhe ai burr me të cilën është e, e martuar do thotë kjo grua. E, kjo më varet shumë për për të ditur do thotë kahjen e, e, e kësaj problematike dhe si duhet si duhet të zgjidhur këtë këtë problem në mes kë e, e kësaj gruaje dhe burrit në përgjithësi. Sidoqoftë un e, e, pa hyrë do thot në detajizime them se do të thamë e drejtë është që Kjo consulta rreth këtij problemi të bëhet në pak më në formë direkte, që kjo grua apo kjo kjo besimtare të shkojë do të thotë një hoj që e ka afër i beson dhe t'ia shpjegoj problemin si është dhe të mundohon të gjen zgjidhje këtij problemi konkret, sot edhe më spirë. Si duhet të shpaguar thyrjen në e betimit nëse femra e ka të vështirë të gjej 10 persona të varfër për të ushqir <coughs> apo veshëmbasur? Alejot me këtë rast të jap të hola një familje edhe pse nuk është djetë antarëshe, për shambull 5 antarëshe, por para të jap për të ju shyër dy herë. Dhe është vonë të bëj një shpagim të tilë kur unë e kam thyër një betim para 3 vitesh, madje duke shkuar në një vend haram. Këtë e kam shpaguar me 3 dit e gjërim edhe pse kam pasur mundësi materiale nëse është qështja se e ka kry së pari kefaretin, do thot shpagimin e betimit, atëherë nuk ka nevoj kjo të ripërsëritet. Pra mjafton, do thot një shpagim, një kefaret, do thot për një thyri e të betimit, edhe me kash mjafton. Mirë po nëse është për ndo një situat tjetër, Atëre e drejta është pa u futur në elaborimet e fukahave në këtë në këtë çështje se a lejohet pagimi, do thotë i vlerës apo jo e zgjedhja do thot e fukarave që u hipet do thot ushqim e kështu meral. me radhë më e drejta është që kjo grua të shkojnë do thot në në ndonjë dyqan apo supermarket dhe të blej këto ushqime ditore që janë do thot mm -hmm. për të varfërit mund të jetë oriz mund të jetë makarona mund tjet, dhe thot, të jetë do thot lloje të këtyre ushqimeve të blejnë një shum saqë mund të jetë ushqim do thot e, e për, për jetë vet dhe ta ta blej atë ta paketoj apo ta ta vej hmm. do thot në qese dhe tua shpërndaj do thot 10 vjet të varfërve qof një familje, do të thonë dy familje nga pesë anëtar apo më shumë në këtë formë, edhe nëse e shton pak më shumë, nuk ka gjë edhe e, kjo formë mendoj që është më e drejtë që ka më shumë shpërblim hoj nëse shpagimi bëhet edhe gjatë muajit Ramazan. Ë mund mund të nuk në kuptohet edhe kjo mirë, po e drejta është që njeriu do të thonë shpërblimi më më i mirë është që njeriu ta ta lej do thot apo ta bëj shpagesën shpagimin e kefaretit sa so më sa so më shpejt që është e mundur pra nëse ai e ka thy premtimin apo betimin para një muaji se të hyj Ramazani atë më mirë është me me bash pagimin para Ramazanit do thot atëherë se sa ta vënoi deri në Ramazan Zoti i mëshmirë Atëre tani do bëjmë një pauzë të shkurtër me pas rikthehemi në pyetje të tjera shikojse të ndërrohet që ndronim ne ktheni pas pak <të> Shiku e së të ndërruar e rikëthujem në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar me pyritit e tjera. O që thotë, para disa muajvi kam ushtruar disa kolege të fakultetit në një lëndë të caktuar dhe për këto ato më kanë paguar. Mirë po para se të mjapin parat, mua më duket se jam betuar, ashtu si që e kemi zakon kur të navi e keqë duke thënë pasha zotin, nuk ju marë këtë herë para dhe me insistimin e tyre i ka marë pastaj. Para disa ditve më kujtua se mos kam bërë be dhe i pyeta ato kolegët, tani duhet të di se qëfar të bëj me ato para. Kjo më varët shumë që të konsidro se ka bërë be apo jo, më varët shumë të kënjeti asaj vajze apo pyetësi. Nëse aj apo ajo me qëllim gjatë kohës kur ati kanë dashti ofrojnë para dhe ka thanë për Zotin, Vallahin, Vallahi apo pasha Zotin nuk do t'i marrë do thot parat. dhe gjatë kësaj situate kët betim e ka bën me me vedi dhe me qëllim, do thot me qëllim betimi. Atëherë në kët rast ajo nuk nuk, nuk bën ti merr ato para për arsye se ka bër be për për mos ti marr. Mirë po nëse e ka thon ben pa qëllim, do thot nuk ka nuk ka qenë do thot njëti i i, i ti apo njeti i saj për të për të betu, po vetëm ajo shprehja që ka, u ka mbet disa njerëzën me me bë be do thot, atë në këtë rast kjo nuk konsiderohet be, është do thot betim yeminu lahu i thonë në gjuhën arabe, do më një betim që e, e bën njerëzit si shprehi, pra jo qëllim do thot betimit me njet, dhe në këtë rast i lejo do thot ti merr dhe e tëra pran varet nga njëti qëllimi i, i atij personi i cili e ka e ka thonë do thot kët betim zoti i di më së miri Ja sh në shkruaj një shikues që ka probleme me motrën e tij, thotë në cilat raste mund të ndërpriten lidhjet farefisnore me motrën. Kjo varet shumë prej rrethanave të familjes. Nëse është në një rrethan që vizita tek motra apo vizitat e ndërsjellja, ndërsjellja mund të krijojnë do thotë situata që po themi kushtimisht familje e këtij personi mund të ndikohet nga morali i saj apo nga, nga e, largimi i saj, largimi nga feja e futja dyshimeve të këtilla, atë në këtë rast do thotë që të bojkotohet apo që të që të pengohet, pengohen vizitat e ndërsëlla me motër mund të jenë do thotë më pozitive se sa këto të vazhdojnë. Pastaj mund të jetë do thotë edhe rrethana tjera kur kemi do thot të lashe, mund kryon do thot probleme, situatat të ndryshme, e, që janë do thot ndikojnë do thot në, në, në shumë, edhe në ngritjen, apo në, në regullin në familje, e kështu me radhë, atë e në rëthana këtila e, mund të ndërpriten por ndërprerja nuk nënkupton që të jetë e plot në kuptimin mos të ketë vizita, pastaj mos të ketë biseda e kështu me radhë, për arsye se njeriu mund të mbajë do të thotë kontaktet me me familje, po mos të ketë vizita konkrete, për shkak me anë të telefonit apo me anë të të vizitave jashtë shtëpisë e kështu me radhë, dhe kjo mund të veprohet me njërën dhe të lihet tjetra varësisht prej rrethanës dhe situatës që është që ekziston do thot në atë familje dhe, at dhe raporte ndërmjet atyre familjeve zoti i dimë smili një shikues thot kam një pyetje për hoxhën, sa sa e ka pasur mjekrën të gjatë pejgamberi alayhi salam jam duke kërkuar ndonjë hadith për këtë por nuk arrita të gjej nëse kishit pasur mundësi të më përgjigjeni hadithat të cilat vërtetojnë fizionomin apo dukjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta madje kemi edhe libra që Imam Tirmidhiu e ka shkruar dhe ka quajtur Shema'il Muhammedia që kuptimi i saj janë vërtytet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e përshkruan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe nga aspekti i fizionomisë fizikë i tij, po edhe nga aspekti i sjelljeve e kështu me radhë. Dhe kemi shumë hadithe që përshkruajnë dukjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, fytyrën, syt e kështu me radhë, por gjithashtu edhe mjekrën dhe ata njerëz që kanë përshkruar mjekrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë vërtetuar se ka pas mjekrën e zezë, do thot uh, disa pjesë të çimeve i ka pas pak në të kuqe, uh, pastaj do thot kanë vërtetuar se hadithet që i ka pas mjekrën shumë të shpeshtë, do thot kethif i thuhet në gjuhën arabe, pastaj vërtetuar se ka pas mjekrën e gjatë, jo do thot në formë do thot përshkruhme se sa të gjatë, mirë mirëpo ka pas do thot të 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 shpeshtë dhe të, të gjatë disa prej sahabëve e kanë përshkruar që e ka pas mjekën të gjatë uh, saqë kur dikush e ka shikuar nga mrapa duke u falur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka mujë do thot me vret lëvizjen e mjekrës e tij do thot nga leximi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që kjo nuk në kupton se ka pas të gjatë që është vret do thot edhe prej anash do thot mjekra Muhamedit sallallahu alajhi wasallam kurse më konkret sa të gjatë do thot sa me grushta e kështu me radhë nuk ka diçka të vërtetuar apo të përmendëm në formë do thotë të, të detajzuar, mirë po ajo çfarë përmenden në hadithet e përzjithshme është se ka qenë shpesh dhe e gjatë, Zoti e di më së miri. Vazdojmë me pyetjen tjetër, thotë nëse prindrit e djalit dhe vajzës janë takuar për të biseduar për fejesën. Tani prindrit e vajzës i thonë asaj bëj çka të duash dhe nuk duan të flasin më me familjen e djalit, çka të bëjë? nuk është kjo pyetje shumë e qartë nëse takimi i ndërsjellë ka ndodhur do thotë në takimet e njohura që zakonisht ndodhin para fejeses tek ne dhe ndoshta ka pas ndonjë keq kuptim e kështu me radhë edhe ka ndodhur hidhrimi nga ana e familjes së vajzës dhe ata dëshirojnë në një formë të bëjnë një lloj bojkoti apo presioni tek vajza që ajo mos pranojë do thotë të lidh fejes me me djalin atëherë kjo duhet të shikohet pak më në formë më detajisht për arsye se pëlqimi i familjes konkretisht, do thotë pëlqimi i përgjegjësit të vajzës, prindit në këtë rast është shumë vendimtare që një feje të jetë të thotë e rregullt. Mirë po nëse është të thot situata që prindrit apo familje e vajzës mbajnë një, një qëndrim pak më neutral, të thot nuk janë të dhënë shumë për ta fejuar vajzën, por nuk janë edhe në një situatë që të pengojnë apo ta bojkotojnë vajzën, por qëllimi i tyre që është që mbajnë një lloj një lloj neutraliteti dhe në një formë ja kanë dhënë të drejtën vajzës të bëjë përzgjedhjen dhe ata në vazhdimsi do ta përkrahin në atë përzgjedhje, atëherë kjo është do thotë situatë tjetër dhe në këtë rast do thotë është një pëlqim i tërthort të thot nga ana e familjes dhe ky pëlqim i të, tërthort të do të realizohet edhe konkretisht në ato raste kur vajza do ta merr ndër vendimin final dhe atëherë do të do të marrin pjesë të thot edhe do të merr pjesë edhe familja e vajzës apo prindi i vajzës do thot në rastin kur bëhet do thot mm -hmm. fejesa konkrete zoti i mëshmirë Dhe një pyetje e fundit për sot, thot në çfarë moshe të moshuarit lirohen nga agjërimi? Nuk ka ndonjë një mosh të caktuar, me thanë që kur një burë apo një, një grua, një plak, a rrinë moshën 80 dhjetë në atë moment do thot lirot nga agjerimi. Pra arsye se e, rëthanat i nështrohen mundësis. E, dhe nëse një grua e, mund të ketë moshën 80-90 në djetë vjeqare, dhe është e fortë dhe është e aftë, dhe thot nga aspekti shëndetësor për të përballu agjerimin, atëherë ajo apo ai nuk lirohet nga agjërimi, duhet ta ta agjëroj atë. Mirë po nëse është një një grua që është them edhe në moshën 60 vjeçare e e them atëherë kur s'ka smundje, kur është do thot në gjendje të shëndosh, mirë po në moshën 60 vjeçare është një lodhje e tepërt, nuk ankohet nga ndonjë smundje konkrete, sheqeri apo shtypja por, e kështu me radhë, por dopsia e, e, e plakut apo plakës, pa që të rinë kam, pa do thot që ka nevojë vazhdimisht ushqehet me ushqim do thot kohë pas kohë e kështu më radhë, atër edhe nëse është një mosh pak me hershme, po kjo pa dhe kjo pe aftësi e bën atër do thot që klirohet nga agjerimi. Pra ndaj vendimtare në këtë nuk është mosha, po është do thot gjendja shëndetsore e plakut, respektivisht plakës nëse është do thotë gjendja e tyre do thotë mosh e thyer shumë do thotë dhe nuk ka mundësi asesi ta bal, ta bllafaçoj do thotë Ramazanin me agjrim atëre të tillë të lirohen pavarësisht çfarë moshë kanë zoti i di më së miri është falënderit që jemi në sot edhe unë ju falenderoj për ftesën shkruaj të nderuar falënderit që na ndoqët vazhdoni të që, të qendroni edhe me tej me programe të pasura që ofron televizioni jon me rastin e muajit të madhreshëm të Ramazanit. Dhe ne takimin e radhës. Selam aleikum. Oh uh -huh.